Mëkati i parë me të cilin është mëkatuar Allahu në qiell është ky mëkat. Smira, zilia. Dhe mëkati i parë i mëkatuar në tokë Allahu nga njerëzit është zilia. Rasti i Iblisit, i cili nuk pranoi t'i bjeri në sexhde Ademit, dhe dy ishin arsyet që e ndaluan t'i bjeri në sexhde, smira dhe mendjemadhësia. Dhe rasti i Kabilit që vrau vëllain e tij Habilin, arsyeja ishte Smira dhe zilia. Dhe pejgamberi alayhi salatu selam na thotë neve debbe ilejkum da'al umami qablakum wa inna al haliqa la aqulu haliqatu sha'r walakin haliqatu din. Është trashëguar tek ju sëmundja që ka qenë dhe ekzistuar në të gjithë popujt e mëhershëm. Ajo faktikisht të rruan, jo, nuk kam për qëllim se të rruan flokët, po kam për qëllim se të rruan fenë dhe besimin. Ose hadithi tjetër i pejgamberit alayhi salatu selam, i cili thotë kujdes, ruhuni nga zilia dhe smira, sepse zilia dhe smira i han të mirat, pra i shuan sevapet dhe fit, domethënë të mirat që ka bërë njeriu, siç han apo siç shuan zjarri drunjtë. Dhe në hadithin tjetër që është përsërit në disa forma nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, po që është thënë në formën më të plotë në një nga ligjëratat e tij të lamtumirës sallallahu alaihi wasallam dhe thoshte la tahasadu la tabaghadu la tadabaru la tanajashu la yabi' ahadukum ala bay'i akhihi wa la yakhtib wa la yakhtib ala khitbati akhihi Wa kunu ibadallahi ikhwana, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, wa ashara ila sadrihi thalathan, thumma qal, bihasbi imri'in muslimin min ash-sharr an yahqira akhahu al-muslim. Mos kini zili, mos kini mëri, Mos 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 kini armiqësi, mos i ktheni shpinën njëri tjetrit, mos shitni në tregtinë e njëri tjetrit, mos ndërhyni kur dikush është duke u fejuar për të ndërhyrë ju për dikë tjetër. Jini rob të Zotit vëllezër dhe dijeni se devotshmëria është këtu dhe e bëri me tre herë nga zemra e tij. Pastaj tha, Mjafton si mëkat i madh për besimtarin të nënvleftësojë apo të injorojë vëllain e tij.